Shefi delegacionit të Bashkimit Evropian në Serbi tha se BE-ja pret të shohë përparim në themelimin e Asociacionit të Komunave me shumicë serbe. Ai tha se shpejtësia me të cilën Serbia do të anëtarësohet në BE përcaktohet nga reformat në fushën e sundimit të ligjit, lufta kundër korrupsionit, si dhe marrëdhëniet mes Prishtinës dhe Beogradit. Tani jemi në një situatë ku kemi disa marrëveshje të arritura nga viti 2013 dhe 2015 dhe marrëveshjen për rrugën e normalizimit të marrëdhënieve nga viti I kaluar. Tani është fjala për zbatimin e shumë detyrimeve. Çështja kryesore janë e trieste, dyja palët kanë detyrime që duhet të zbatojnë. Ne jemi duke diskutuar në kuadër të dialogut se si të vazhdohet dhe ky është mesazhi që u kemi përcjellë negociatorëve të dyja palëve. Një nga aspektet kyçe është krijimi I asociacionit evropianët kanë dhënë një draft të statutit dhe presim që të shikohet progresi në themelimin e asociacionit, deklaroi ai. I zyrtari Partisë Progresive Serbe, tani kryetari Këshillit Euroatlantik të Serbisë, Dragan Shormaz, ka thënë se skizofrenia presidentit serb Aleksandar Vučić po vazhdon në raport me situatën dhe veprimet e tij ndaj serbëve të Kosovës. Sipas Shormaz, është vetë presidenti që kërkoi kthimin e punonjësve serb nëpër institucionet e Kosovës, kurse tani sipas tij ka propozuar një ligj me të cilin gjykatat në Serbi do të gjykojnë rastet nga Kosova. Skizofrenia Vučić po vazhdon, fillimisht kërkon që gjyqtarët, prokurorët dhe policët serb në veri të kthehen në sistemin e Kosovës dhe pastaj propozojnë një ligj me të cilin gjykata në Serbi do të gjykojë rastet nga Kosova. Shkelje direkte marrëveshjes së Brukselit, ka thënë Shormaz, që dikur ishte bashkëpartiak I Vučićit.